ka kish që thot nxjerr një gjuhë të mallkuar? O, a mund të jetë? Më fal dalë. Ha, po shati ato, ato flas mos të bëj njëri. Se do të do të bëj njëri ato që të gjuhë. Jeni deri jashtë. Jeni në Shqipëri, po të dua unë jo kur. Jeni në Shqipëri këtu. Po dhe çu po të dua ai shumë. E pra shikon. Po të dora shumë. E shikon si nxjerr kokën. Po pa nxjerr. E shikon si nxjerr kokën. Jeni në Shqipëri këtu ai thotë ti çfarë ndjen? Atë pse vetë këtu jam në Shqipëri. Jam në Shqipëri. Hajde bra. Dallë më drejt atë shqiptarëve edhe një herë. Jan 4 milion shqiptar të shkruar në Greqi, nuk janë lejuar të flasin shqip. Nuk kam mentor minoritet grek këtu. Janë një 30.000 veta që janë nga kolokisja, që thonë këta. Ore, ju lutem edhe një herë. O ti. O zotë Gjej, më flen keq. Ose e ndalon që të më fyej në pikpamjen kombëtare ose u çon edhe ika. Je ka fyer çap. Po jo me një ndonjë. Ka qenë çap. Dita e fyer. E tëra e dytë, që do ti të heqi apo të ndalosh. A ti të heqi në rast. Po jo, jo, jo. Apo ti ke. Jo, ti vetëm blej ai ti haj ai. I dhem po fjalën i dha këtu. Rizë substanca, rizë substanca. Rizë substanca. Ose të lejoj të flasim në mënyrë të kultivuar dhe të mbështetet në histori. Ose do të bëjmë historinë ai ku jemi në simpozium. E pra, do kemi simpozium. Dhe është disa gjëra që nuk di kërkojë ti për tezë. Nuk është lejuar. Ja këtë Tarvanitas për shkak. Po pra, kjo është një realitet. Po tani do të bëjmë historinë të flasim shqip, po nuk gjen fitar. Jo, nuk flasim shqip. Flasim ta lëm pra atë të drejtën tënde. Si lejon ti atë të ndryhi mua? U besoj more. Po ti drejtë. Po si ore. Të thyej qafën edhe një herë. Rëllëm dhe një, është Shqipëri këtu. Këtu jemi Shqipëri. Mërë është Shqipëri muhabet do ti. Në Shqipëri nuk i nxejmë. O, zotë i nxejmë, vjen ke, vjen në Shqipëri o kur i dhëtë. E pra, ja, të lutem, ja, po zonë. Po jam me këtë. Po zonë me këtë. Më më thret këtu dhe më bëj njerëz të cilët nuk pëshojnë as 2 gram. Da, po. E po si tani. Do të bëj politikë. E gara thë qaf. Bëj politikë. Hajde, vazhdojmë. Qafën do ta thësh ti, po vënë qafën e popullit. Da, po, da marr pak më gjë. Hajde. Hajde na fundi. Ik. Tani o parë. I hallë sopën. E more supën, ik, hajt. Tani jemi supën e fitove. Tani vazhdojmë lojnë. Pak davim për supë, tu me mësit mua këta këto të shqitori tani. Lutem. Le, bua më një tani. Lutem.